është prezentuar sot në një aktivitet të veçantë bordi Universitetit Marin Barleti. I përbër nga emra të njohur të jetës publike dhe politike e shqiptare si Ermelinda Meksi, Fatos Beja, Sabri Godo, Edmond Spau, Artan Fuga dhe Recep Mejdani, ky prezentim debat është orientuar drejt qeverisjes së universiteteve jo publike si një kusht për sigurimin e cilësisë. Unë dikoj që hapi parë i bërë nga Universiteti Marin Barleti, i krishtë për të përcaktuar të dhe qeverisje, në përmjet një bord i personalitetës, është një hapë shumë rëndësishëm dhe besoj që të tjerë reflektim dhe një universitetet të tjerë, kjo që në thotë publike, kjo që në privatë. Universiteti Marin Barleti është organizuar në dy fakultete, Fakulteti Shkencave Humane dhe Fakulteti Ekonomisë dhe Biznesit.